Përshëndetje nga unë, Margarita. Dhjetor sot, dhjetori i festave, i gëzimeve, por dhe i bashkimit të emigrantëve për të festuar me familjet e tyre. Ne për familjet tona jemi si ai ylli polar, jemi forca, jemi shpresa, jemi ura lidhëse e dy botëve. Pavarësisht ne kemi ndërtuar këtu jashtë atdheut ton, jetët tona, por ne kurrë nuk i kemi harruar rrënjët tona. Ne mendjen e kemi tek atdheu ynë, tek nëna jonë Shqipëri, tek familjet tona, të cilat na presin me kaq mall në këto festa. Le të shndrisim dritën tonë, le të tregojmë dashurinë tonë tek familjarët tanë dhe tek të gjithë të tjerët të afërmit tanë në këto ditë festash. Le të tregojmë që ne nuk ju harrojmë, sepse pavarësisht që jemi larg, mendjen e kemi tek ju. Ju falenderoj që më ndiqni dhe ju uroj një muaj të mbarë dhe festa plot dritë. Mirupafshim nga unë, Margarita.